Pas paktit që arriti me Shqiprin për refugjatët, një pikthese duket se ka ndodhur në marrëdhëniet mes Italisë dhe Gjermanisë. Siç raporton Bloomberg, kryeministra italiane Giorgia Meloni dhe kancelari gjerman Olaf Scholz janë gati të nënshkruajnë një traktat miqësie për migracionin, i cili duhet të çojë në një bashkëpunim më të madh pavarësisht dallimeve të dukshme për këtë temë. Nënshkrimi i traktatit Itali-Gjermani pritet të vitë mërkurën e ardhshme në Berlin, pas një takimi të përbashkët mes dy qeverive dhe bisedimeve të nivelit të lartë midis kancelarit socialist, kryeministres së ekstremit të djathtë dhe ministrave të tyre përkatës. Marrëveshja sipas asaj që raportojnë burime do të shërbejë për të nënvizuar vendosmërinë e dy qeverive për të lënë më njëan dallimet e tyre në menaxhimin e migracionit dhe për të kërkuar zgjidhje praktike në këtë drejtim. Aktualisht është e paqartë se në çfarë formati duhet të ndodhë kjo, qoftë brenda apo jashtë negociatave të nivelit të BE-s për paktin e migracionit dhe azilit, pa harruar se muajt e fundit janë shfaqur mjaft mosmarrëveshje mes Romës dhe Berlinit. Në mesin e shtatorit Gjermania si dhe Franca ndërprem bashkëpunimin me Italinë për mekanizmin e solidaritetit vullnetar për zhvendosjen e emigrantëve për shkak të dështimit të Italisë për të përmbushur detyrimet e saj sipas rregullores së Dublinit. Megjithatë, ajo që të dy liderët kanë përbashkët pavarësisht dallimeve të tyre ideologjike dhe politike, është fakti se ata i gjejnë veten nën presionin e opinionit publik në vendet e tyre përkatëse, pikërisht për çështjen e menaxhimit të migracionit. 2023 i premtonte jetë viti me numrin më të madh të hyrjeve të parregullta në Bashkimin Evropian pas vitit 2016 dhe e njëjta gjë mund thuhet për kërkesat e regjistruara për azil dhe kjo nuk ka bërë gjë tjetër veç se ka forcuar pozicionet kundër emigracionit në Rom dhe Berlin. Qeveria italiane është në vështirësi për shkak se nuk ka mbajtur premtimet e saj elektorale për të ndaluar emigracionin e paligjshëm, ndërkohë që qeveria gjermane përballet me një rritje të mbështetjes për alternativën për Gjermaninë e ekstremit të djathtë. Kështu të hënën e kaluar, kryeministra italiane Meloni dhe homologu i saj shqiptar Edi Rama nënshkruan një marrëveshje për transferimin e mira emigrantëve në dy qendra në territorin shqiptar por të menaxhuara nga Italia. Nga Berlini, Scholz tregoi interes të veçantë për mekanizmin i cili është ende duke u shqyrtuar nga Komisioni i BE-s për shkelje të mundshme të komunitetit dhe të drejtës ndërkombëtare, duke demonstruar një ndryshim të ritmit të koalicionit qeveritar socialist gjelbër liberal në një kuptim më kufizues. Nëse nënshkruhet traktati i miqësisë Itali-Gjermani, duket se ne do të shkojmë drejt një angazhimi të përbashkët në frontin e zbarkimeve, dëbimeve dhe riadhësimeve. Mos do thotë kjo se në fund do e psojë Shqipëria? Sinjalet janë se Italia do të ndihmohet nga gjermanët për të ndalur refugjatët të prekin territorin e saj dhe duket se kjo do të ndihmojë në rritjen e fluksit tek Shqipëria. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.